Pakënaqësitë për listat e Partisë Demokratike kulmojnë me dorëheqjen e dy kandidatëve për deputet, Ramiz Qoba në Shkodër dhe Sazanguri në Berat refuzojnë të jenë pjesë e tyre. Ndërkohë në Elbasan strukturat nuk pranojnë të dalin në fushat. Gjergji Lezhnja, një prej njerëzve më të besuar të Sali Berishës, thotë se Basha i hoqi Partisë Demokratike rripin e pantallonave dhe e quan atë hileqar, ndërsa kryeministri Rama etiketon Bashën si trashëgimtarin e gabuar të PD-s. 140 pjesëmarrës në mitingun hapës të fushatës Partisë Demokratike në Tiranë, mes tyre dhe kryetari Basha përfunduan në spital me simptoma elnimi. Prokuroria nis hetimet, Basha kërkon gjetjen e autorëve. Hetimet për vrasjen e biznesmenit Mirvjen Hyseni dhe drejtorit të OSHE-s së Vlorës shtrihen dhe jashtë vendit. Prokuroria po verifikon të gjitha lëvizjet e fundit të Hysenit, por po heton dhe të shkuarën e tij. Grupimi ultras i tifozerisë Tiranës, Tirana Fanatics, i japin ultimatum presidentit të klubit Alili që të dorëhiqet pasi e konsiderojnë përgjegjës kryesor për rënje nga kategoria. Zonja dhe zotërimi mbrëma dhe mirëseardhët në edicion në Lajmeve të orës 19:30 këtu në televizionin KLAN. Me njerë do të flasim për Partinë Demokratike, pasi tashmë është një lajmë publik që listat e kandidatëve për deputet të kësaj partije kanë shkaktuar pakënaqësi brenda Partisë Demokratike, por në të rëndësi dhe në opinionin publik. Por këto pakënaqësi kanë kulmuar sot me dorëheqjen e Ramiz Qobës në Shkodër dhe Sazangurit në Berat. Këta dy persona kanë refuzuar që të jenë pjesë e listave për kandidat të Partisë Demokratike. Ndërkohë, në qytetin e Elbasanit, strukturat e PD-s atje nuk duan, pra refuzojnë të dalin për fushat. Listat e kandidatëve për deputet e hartuara ekskluzivisht nga Lulzim Basha kanë ngjallur jo vetëm pakënaqësi dhe reagim negativ të opinionit publik dhe disa eksponentëve të Partisë Demokratike, por dhe vetë kandidatëve. Kryetari aktual i Partisë Demokratike të Shkodrës, ish deputeti Ramiz Qoba, ka lajmëruar dorëheqjen nga kandidimi. Arsyeja që ai jep për këtë vendim është pozicionimi i caktuar nga Basha në listë. Ai është renditur në vendin e 8, në një listë ku për herë të parë prej vitit 1996 i mungon ish nënkryetaria e Partisë Demokratike dhe ish kryetaria e Kuvendit për 2 mandate radhazi, Josefina Topalli. Qoba thotë se nuk është kontaktuar nga Lulzim Basha në lidhje me vendimin e caktuar për kandidim dhe përpasoj ai distancohet nga kjo listë. Megjithatë, ai sqaron se do të vazhdojë të mbajë postin e kryetarit të Partisë Demokratike të Shkodrës deri në zgjedhjet e reja. Dorëheqjen nga kandidimi për Partinë Demokratike e ka dhënë dhe ambientalisti i njohur Sazanguri. Ai është caktuar i 5-ti në listën e Beratit, si një zë që vjen nga shoqëria civile. Guri sqaron në faqen e tij në Facebook se fati në Shqipëri ende nuk vazhdon të jetë me njerëzit e dijes dhe se nuk mund të vazhdojë të jetë në krah me ata që e shohin parlamentin si vend për t'i dhënë punë vetes dhe jo të tjerëve, si vend që rrisin bizneset dhe fitojnë, paçka se të tjerët humbasin. Teksa kandidatët për deputet kanë nisur të largohen, strukturat e Partisë Demokratike po refuzojnë të bëjnë fushat, menjëherë pas publikimit të listave. Këtë fakt e ka pohuar dhe deputetja demokrate e Elbasanit Arbiola Halimi, që nuk është në këtë listë këtë radhë, e cila shkruan se kryetarët e degëve në qarkun e Elbasanit kanë refuzuar të bëjnë fushat, si shenja e pakënaqësisë ndaj listave të hartuara nga Lulzim Basha dhe zhdukjes nga Partia Demokratike e themeluesve dhe figurave historike të saj, u komentua dhe pjesëmarrja në mitingun hapës mbrëmjen e të shtunës në bulevardin Dëshmorët e Kombit në Tiranë. Gjergji Lezhnja, një prej njerëzve më të besuar të ish kryeministrit Sali Berisha dhe një prej drejtuesve të lartë në Partinë Demokratike për sa i takon organizimit, thotë se me largimin e figurave historike nga listat, kryetari Lulzim Basha i ka hequr rripin e pantallonave Partisë Demokratike. Në një reagim publik mbi listat, ai e quan Lulzim Bashën hileqar që po bën një kasapan në Partinë Demokratike. Gjergji Lezhnja, një nga njerëzit më të besuar të Sali Berishës, bashkëpunëtori i tij në ditët më të vështira të Partisë Demokratike në vitin 97, një prej drejtuesve kryesor të sektorit të organizimit, zëvendës ministri i Brendshëm dhe sekretari i përgjithshëm i kryeministrisë, e akuzon publikisht Lulzim Bashën si një autor të një masakre të paprecedent të Partisë Demokratike me listat e kandidatëve për deputet.
Duke sqaruar nuk pretendon ndonjë ofiq politik, pasi është larguar nga politika aktive prej vitesh, Lezhja që sot mban detyrën e këshilltarit të presidentit të Republikës për sigurinë, thotë se mes pastrimin e figurave historike, Basha i hoqi Partisë Demokratike rripin e pantallonave dhe se në këtë mënyrë nuk do të bëhet kurrë udhëheqës i një force politike që pretendon të marrë pushtetin. Nuk jam as pak i çuditur nga lista e deputetëve të Partisë Demokratike, ndonse sëpata e pastrimeve është e paprecedent në politikën shqiptare. As Edi Rama nuk ka bërë një spastrim të tillë me një të rënd të lapsit, por ka respektuar në vite ish funksionarat e vjetër të Partisë Socialiste. Mendoj se nuk është vetëm Lulzim Basha, ideatori i kësaj kasaphane, por është një filozofi dhe frymë ndërtuar që pas humbjes në 2013. Basha është dhe mbetet një ministër i mirë në një qeveri të mirë. Ai kurrë nuk mund të bëhet udhëheqës si një force politike që pretendon pushtet dhe kjo për të vetmen arsye se po t'i heqësh rripin e pantallonave, ato do t'i bie në fund të këmbëve. Këtë metaforë e përdor me përgjegjësi pasi e njoh shumë mirë atë dhe të gjithë udhëheqjen e Partisë Demokratike nga krijimi i saj. Lezhja në një opinion të publikuar në portalin City News e portretizon Bashën si hileqar që me ngritjen e çadrës, për të cilën thotë se e përdori për qëllime të një politike tërësisht personale të dështuar. Çadra ishte marrëria më e madhe si aksion politik, duke përfshirë këtu kërkesat ekstreme si alternative për zgjidhje. Qesharake dhe foshnjarake ishte dhe është teza e Republikës së Re dhe më vjen shumë keq që pati dhe intelektual që shkuan deri në kufit e besimit të kësaj përralle. Dalja nga çadra e Bashës më kujton daljen e Tritan Sheut nga stadiumi i Lushnjës në vitin e mbrapsht 97, vetëm se Tritani bëri një akt sublim dhe pësoi atë që çdo kush mund ta pësonte, kurse Basha hyri dhe doli nga kjo histori si një personazh butaforik, por dhe hileqar në ndërmarrjen e tij. Them hileqar sepse në pamundësi për të ngritur ushtrinë e Partisë Demokratike në këmbë për 4 vjet, ngriti një çadër për të krijuar perceptimin e një lëvizje që për asnjë moment nuk funksionoi, si dhe ndërtoi fabulën e humbjes, si rezultat i vjedhjes së votës. Të gjitha këto në funksion të një politike personale të dështuar. Si një prej njerëzve më të afërt dhe më të besuar të liderit historik të Partisë Demokratike, Sali Berishës, Lezhja thotë se nuk e kishte menduar ndonjëherë që pamëshirshmëria e ndaj tyre që kanë themeluar e ndërtuar Partinë Demokratike ndër vite do të ishte në këtë mas. Kam qenë shumë i qartë për atë çfarë ndodhi sot. E kam parashikuar që para 4 vjetësh, por gjithsesi nuk kam menduar se pamëshirshmëria ndaj bashkëpunëtorëve e bashkëluftëtarëve do të ishte kaq ekstreme dhe kaq imperative në realizim. Zhdukja e figurave historike të Partisë Demokratike, themeluesve të saj dhe thuajse të gjithë ministrave të qeverisë Berisha nga lista e Bashës por kandidatët për deputet, ka shkaktuar një reagim të fortë publik brenda dhe jashtë PD-s. Reagoi ashpër ish ministrja Majlinda Bregu dhe ish nënkryetari i Partisë Demokratike dhe ish kryetari i grupit parlamentar Astrid Patozi, i cili tha se kjo forcë politike ka hyrë në një proces të pandalshëm degradimi e bjerrjeje vlerash. Edhe kryeministri Edi Rama vion komentet dhe debatin lidhur me listat e paraqiturat të Partisë Demokratike. Ai e quan Lulzim Bashën si trashëgimtarin e gabuar të PD-s dhe thot se paaftësia e tij po e rënon këtë forcë politike. Kryeministri Edi Rama i sheh si pasqyrë të paaftësisë së Lulzim Bashës për të drejtuar Partinë Demokratike listat e kandidatëve për deputet të hartuar prej tij. Është si një kombëtare që lua me portierin e tretë, me mbrojtësa të vrarë e vajza basketbolliste në mesfush, pa plane e strategji, shumë larg ekipit që mund të ndërtonte Sali Berisha, shkruan ai në një replik me Astrid Patozin, që i kujtonte se në parlament i kishte thënë se s'do të ishte në listat e Bashës dhe aludonte se kjo ishte pjesë e marrëveshjes së Rama-Basha. Shoh një habi të madhe rreth e rrotull me skuadrën që Lulzim Basha nxorri në fush. Me sa kuptoj jam ndër shumë të rrallët që s'jam habitur dhe thjesht habitem pse habiten të tjerët. Dikush më tha, kjo ishte njësoj si De Biasi të futej kundër Spanjës me portierin e tretë, me 3 mbrojtësa të vrarë, me mesfushën me 3 goca volejboliste, plus Loro Boricin, do me thënë Saliun, në sulm Bjerit i Biem dhe pas tol rezervash. Sala se bënte kurrë këtë skuadër. Por çfarë lidhje ka, i thash, Luli nuk është as De Biasi as Saliu, që me njëri tjetrin e ka një gjë të përbashkët, e ndjen shumë kohë përpara ndeshjes, erën e gjakut të fushës së betejës. Shkaki i kësaj paaftësie për të pasur një listë fituese sipas kryeministrit është se Lulzim Basha s'ka fituar apo humbur ndonjë betejë, se i quan humbjet fitore, pasi punën që ka marrë përsipër të bëjë se ka fituar, por ja kanë dhënë. Të gjitha këto, Rama i quan paralajmërim që Lulzim Basha do ta çojë në rënim Partinë Demokratike. Lulzim Basha nuk ka fituar asnjë betejë, nuk ka humbur asnjë betejë, po ashtu sepse në fakt nuk ka bërë dhe nuk bën dot beteja. I mjafton t'i quaj humbjet fitore, t'i festoj me buzën vesh me vesh dhe pastaj t'ia fuz gjumit i lehtësuar që iku dhe një kokçarje tjetër.
A i gëzojt pushtetit si një fëmijë lodrës që i dhurojnë, por nuk i pëlqen hiç as fare puna që i kanë dhënë bashkë me pushtetin. Është si ata trashëgimtarët e gabuar të froneve që i çonin mbretërit në rënim, duke shijuar deri në fund jetën në oazin e oborrit. E do pushtetin si fëmia që qane i bie këmbës për një lodër në vitrinën e një dyqani, por s'është në gjendje ta vras fort mendjen as një minutë se si të administroj dhe fuqizoj kapitalin politik e njerëzor të skuadrës së tij. E njësoj si fëmia që të gjuan me shkelm kur i thua boll qave apo kur nuk ja var të qarave të tij, ai e sheh skuadrën si burimin e dhimbjeve të kokës që duhet fikur, jo si burimin e fuqisë së vet që duhet rritur. Patozit në shkrimin e nxitur nga deklarata e tij një ditë më parë, kryeministri thotë se nuk e ka kuptuar natyrën e Bashës. Kështu që më erdhi sinqerisht keq që Astrid Patozi, por me sa duket jo vetëm ai, as kishin kuptuar gjithë këto vite nga natyra e liderit të tyre dhe raporti i tij me skuadrën. Mudhims vërtet burr i mençur po naiv, që ende as sot se kupton sa thjesht funksionon Lulzim Basha, kryetari që nuk fiton dhe nuk humbet kurrë, sepse kurrë nuk bën dot një betejë. Gjyna Astriti kaq vite në fushën e betejës se ka marrë vesh akoma pse fëmijët i prishin pas një gajle lodrat e tyre, njësoj siç trashëgimtarët e gabuar të froneve rënojnë mbretërit, pa e humbur gjerësinë e buzëqeshjes as ditën kur mbyllin syt për gjithmonë. Kreu i qeverisë ishte ndër të parët që reagoi për listën e Lulzim Bashës për kandidatët për deputet, duke e quajtur atë një listë humsish, të mjaftueshme për të bërë dallimin mes Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste. Kryeministri Rama e ka vjuar ironinë e tij me listat e PD-s edhe në takimet elektorale të zhvilluara në qytetin e Elbasanit. Kryeministri Edi Rama ka vazhduar që edhe në takimet elektorale të zhvilluara këtë të diel në qarkun e Elbasanit të ironizoj listën e kandidatëve për deputet të seleksionuar nga Lulzim Basha. Qeveria është marrësh njerëz në punë, i merr me votë. Kë do marrësh në punë? Lulin apo Saliun? Deri ma që ishte Lule, se mreti me kurorë, ta që është bosi fantis patike, pa fantis josh, ja hoqën qupat, ja hoqën asat, ja hoqën kupat, e lanë Saliun atje. Fanti spathi. Shembulli më kuptim plot për Edi Ramën se Lulzim Basha nuk ka vizion për të bërë krye shërbëtori i popullit, siç është në këndvështrimin e tij posti i kryeministrit, është drejtimi i Bashkisë së Tiranës për 4 vite. T'ja besosh Lulit shpinë siç i beson Tiranës si të Bashkinë e Tiranës 4 vjet. 4 vjet, sahati i Tiranës 3 metra nga zyra nuk punonte, se tjetër orë ka Tirana, tjetër orë ka Luli. Tjetër sahat ka Shqipëria, tjetër sahat ka Luli. Tashi që e njoh dhe nga afër, ju siguroj që ai është në sahat në vet. Edhe e thon bukur ca aty në PD. Për Lulin është gjithmonë mjes kur premton dhe është gjithmonë nat kur punon. E duke sjellë këto shembuj, Rama ju kërkon votat edhe demokratëve në 25 qershor. Edhe nëse partia që ti ke votu nuk është gati për të shërby, po për çfarë do votosh? Nuk është futboll ky. Jo me Beqinin edhe le të vi Reali këtu, unë jam me Beqinin sa ashtu duhet jesh. Dalesat e kryesocialistit në qarkun e Elbasanit ishin ish fusha e grumbullimit të mbetjeve urbane, e kthyer në një lulishtë tashmë në Peqin, si dhe një bashkëbisedim me fermerët e paperit. Kreu i Partisë Libra Ben Blushi ka bërë një ofertë për Partinë Demokratike, të cilën e quan të sinqert. Blushi thotë se PD ka regjistruar vetëm 95 kandidat nga 140 që kërkon ligji, ndërkohë që Libra ka kandiduar 163 burra dhe gra nga gjithë Shqipëria. Nëse ata nuk kanë mundësi dhe u rrezikohet sërish hyrja në zgjedhje, ne mund të aplotësojmë listën me kusht që pas zgjedhjeve të mos ngrenë një çadër para se listë së Libras për të ne kërkuar deputetët mbrapsht, shkruan Blushi. Ndalemi tani tek Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, i cili ka dhënë sot edhe 24 orë afat Partisë Demokratike që të plotësojnë mangësitë në listat e kandidatëve për deputet. Kjo për shkak se nuk ishte respektuar përqindja e përfaqësimit të grave, nuk ishte plotësuar numri i plotë i kandidatëve në shumë qarqe dhe nuk ishin dorëzuar formularët e dekriminalizimit. Propozimi për shtyrjen u bë nga antari i KQZ-s Gzim Veleshnja që PD të plotësojë dokumentacionin e nevojshëm ligjor. Të paktën 140 pjesëmarrës në mitingun hapës të fushatës elektorale të Partisë Demokratike këtu në Tiranë, mes tyre dhe kryetari Lulzim Basha, kanë përfunduar
në spital me simptoma të djegjes syve. Prokuroria dhe policia kanë nisur hetimet për të zbuluar shkaqet. 140 pjesëmarrës të mitingut që hapi fushatën e Partisë Demokratike në bulevardin Dëshmorët e Kombit, mes tyre edhe kryetari Lulzim Basha, ju drejtuan urgjencës së QSUT-s pak orë pas mbylljes së tubimit. Me simptomat një helmimi njëri pas tjetrit, deri në orët e para të mëngjesit ata u trajtuan me skuqje, dhimbje të syve, marramendje të vjella, turbullim shikimi, skuqje në zonat e fytyrës dhe qafës dhe marrje fryme. Me të njëjtat simptoma janë paraqitur edhe 5 raste në spitalin e Durrësit dhe 4 në atë të Elbasanit. Në kujdesin e mjekëve në pavionin e okulistikës vazhdojnë të qëndrojnë 14 pacientë, ndërsa të tjerët, mes të cilëve edhe një efektiv i gardës, janë larguar me një recetë në dorë. Arsyeja nuk është se na shpjeguan, por na kanë çuar një recetë dhe një mjekim ditor. Nuk treguan asgjë. Pacientët pretendojnë se ishin në radhë të para, ngjitur me podiumin ku mbajti fjalimin kryetari Lulzim Basha. Janë afër tribunës. Kush ka qenë afër Bashës, bëhet fjalë? Unë hap për borsën e drejtat. Fillon direkt lotim sysh, edhe nuk po shifsh edhe kryeri edhe gjitha nuk e di. Të njëjtin problematik shëndetësore shfaqi edhe kreu i PD-s në mëngjes. Pas trajtimit nga mjekët për disa orë në spital, Basha anuloi takimet elektorale në Divjak, Lushnjë dhe Roskovec. Në një dalje për mediat, Basha bëri apel për hetim të plotë të çështjes. Të gjithë dimë se kjo nuk ishte tullumbace. Është detyra e autoriteteve shtetërore të vendosin para përgjegjësisë autorët kushdo qofshin. Nëse nuk ndodh, kjo është një tjetër provë e gjunjëzimit total të shtetit. Një reagim ka pasur dhe Partia Socialiste që i bëri thirrje Selis Blu të përqendrohet në çështjet e vërteta të fushatës dhe të mos merret me teori konspiracioni, sepse kjo tregon se në çfarë gjendje të çoroditur është Partia Demokratike. Vetë drejtoria e qendrës spitalore universitare ka vënë në dispozicion të Institutit të Mjekësisë Ligjore të gjithë dokumentacionin e kërkuar për të sqaruar shkaqet e këtyre simptomeve, ndërsa Prokuroria e Tiranës bashkë me policinë dhe një grup ekspertësh të Gardës së Republikës dhe forcave të armatosura kanë nisur hetimet për zbardhjen e ngjarjes së ndodhur gjatë mitingut të Partisë Demokratike. Në bulevardin Dëshmorët e Kombit, ekspertë të kriminalistikës dhe policisë, si dhe kimistë të ushtrisë me mjetet posaçme kryen këqyrjen e zonës, veçanërisht asaj pranë kryeministrisë, ku dyshohet se mund të jetë hedhur një lëndë helmuese. Veprimet u ndoqën edhe nga drejtori i përgjithshëm i policisë Aki Çako dhe ai i Tiranës Ardi Veliu. Hetuesit kanë sekuestruar dhe kamerat e sigurisë të kryeministrisë dhe disa institucioneve përreth. Hetuesit kanë dyshime se shkak mund të jetë bërë një lëndë që kishin tullumbacet që u hodhën gjatë mitingut, por Partia Demokratike reagoi duke thënë se ato nuk plasën dhe u larguan në ajër. Presidenti i Republikës Bujan Ishani reagoi për lëndimin e 140 personave në mitingun e Partisë Demokratike. Zyra e shtypit të njofton se ai po ndjek me shqetësim dhe angazhim maksimal situatën e rëndë që ka shkaktuar lëndimin e një numri të madh qytetarësh, përfshirë këtu dhe liderin e opozitës Basha gjatë tubimit të çeljes fushatës elektorale të opozitës ditën e dieshme në bulevardin Dëshmorët e Kombit në Tiranë. Presidenti uron së pari shërimin sa më parë të lënduarve dhe te kalimin e kësaj situate pa pasoja dhe njofton se po mban kontakte me të gjitha agjencitë ligjzbatuese për t'u informuar për zhvillimin e kësaj ngjarje, si dhe kërkon angazhimin maksimal të tyre në zbulimin e plot të rrethanave që ndodhi kjo ngjarje. Komunikimin e përjavshëm javor, kryeministri Rama u ka dedikuar emigrantëve. Ai u kërkoi të mbështesin Partinë Socialiste, ndërsa garantoi se këto do t'jenë zgjedhjet e fundit që emigrantët nuk votojnë. Çka nuk kupton, nga zgjedhjet e ardhshme, ata do të kenë të drejtë dhe mundësi për të votuar. Komunikimet e këtyre javëve do t'i bëj direkt nga vendodhjet e mia, përshëndetje nga Elbasani. Sot dua t'u drejtohem të gjithë miqve të këtij rrjeti që janë në emigracion. Atyre që kanë të pamundur të udhtojnë për të hedhur votën e tyre këtu në Shqipëri për Partinë Socialiste. Kjo është hera e fundit, besoj, që ju nuk mund të votoni direkt nga ku ndodheni motra dhe vëllezër emigrantë, sepse ne kemi nisur punën, një punë kolosale për të regjistruar shqiptarët jashtë dheut. Thuajuni njerëzve tuaj të zgjedhin njerëzit, kërkojuni të votojnë Partinë Socialiste dhe na mbështesin, të më mbështesin, për t'i dhënë një fuqi shumë më të madhe Shqipërisë. Rritja e punësimit, ulja e taksave dhe investimet në infrastrukturë ishin disa nga pikat e programit elektoral të prezantuar sot nga Lëvizja Socialiste
për integrim, kreu i kësaj force Petrit Vasili tha se bujqësia dhe turizmi janë prioritetet LSI-s. Lëvizja Socialiste për Integrim ka prezantuar këtë të diel programin e saj elektoral, një program jo vetëm ambicios, por dhe shumë optimist, që parashikon që brenda 4 viteve rritja ekonomike e vendit të kap një nivel 2-shifror. Objektivi madhor i ynë është që në 4 vitet, rritja ekonomike, vit pas viti, ka një potencial që tjetë në 7, në 8, në 9%, dhe me objektivin që në fund vitit 4 të kemi për herë të parë një rritje 2-shifrore me 10%. Rritja punësimit, rritja investimeve në infrastrukturë, por dhe ulja e taksave për biznesin dhe rrogtarët, janë premtimet që kjo forcë do t'i prezantoj shqiptarve si alternativa për të qeverisur pas 25 qershorit. Për të pagat nga 350.000 lekë të vjetra deri në 2 milion lekë të vjetra, ky tatim do të llogaritet në masën 8%, ndërsa pagat mbi 2 milion lekë të vjetra, aplikimi do të jetë vetëm 10% nga 23% i cili është aktualisht. Kryetari i LSI-s Petrit Vasili thotë se programi elektoral i kësaj force është hartuar nga një grup nga më të mirët e ekspertëve vendas dhe të huaj. Ish ministri i Financave Arben Ameta ju ka bërë thirrje qytetarëve të Rogozhinës të mos votojnë partitë e vogla të cilat u premtojnë vende pune, por të votojnë Partinë Socialiste që bën shtet, tha ai. Reformat dhe investimet ishin në fokus të një takimi që kandidati për deputet i Partisë Socialiste për qarkun e Tiranës Arben Ahmeta i pati me banor të lagjes 1 në Rogozhinë. Ish ministri tha se vetëm në 4 muajt e tij me financat janë firmosur $9.3 milion vetëm për rilindjen urbane të Rogozhinës. Ahmeta i ftoi qytetarët të votojnë Partinë Socialiste sepse çdo vot sipas tij për partitë e vogla është në dëm të vendit. Çdo vot që shkon jashtë koshit të Partisë Socialiste shkon dëm. Është koha kur Partia Socialiste e Shqipërisë, si partia më e madhe e shqiptarëve, të marrë të gjitha votat e majta dhe ta lëm atë trafikimin e votës në favor të partive të vogla që premtojnë vende pune në këmbim të votës e japin vende pune në këmbim të votës. Ahmeta i tha se reforma në drejtësi është fokusi kryesor i kësaj partie për t'i dhënë vendit më shumë shtet, punë dhe mirëqenie. Mirë, lëm politikën dhe vjojmë me tjera informacione, kështu hetimet për vrasjen e biznesmenit Mirvjen Hyseni dhe drejtorit OSHE-s në Vlorë janë shtrirë edhe jashtë vendit. Vrasja e biznesmenit Mirvjen Hyseni dhe drejtorit OSHE-s së Vlorës Roland Saliu ka bërë që policia të shtrijë hetimet jashtë vendit. Burimet e policisë së shtetit thanë për televizionin KLAN se hetuesit po verifikojnë destinacionet e muajve të fundit të Hysenit në Itali apo në vende të tjera të BE-s. Aktualisht janë dokumentuar të gjitha hyrjedalit në sistemin TIMS. Të njëjtat burime thanë se po shtrihen hetimet edhe në të kaluarën e biznesmenit, si dhe problemeve që ai ka patur në Spanjë apo vende të tjera. Por specialistët e krimeve të policisë së Vlorës nuk lënë jashtë vëmendjes së tyre edhe probleme apo konflikte që vetë Hyseni mund të ketë pasur në Shqipëri. Të gjitha informacionet e mbledhura që prej ditës së atentatit të dyfisht pritet të analizohen gjatë të hënës. Grupi hetimor i kësaj çështje pritet të raportojë në lidhje me veprimet hetimore përpara prokurorit të rrethit dhe drejtorit të policisë së qarkut, Gentian Shehaj. Mbi bazën e këtyre informacioneve dhe të dhënave, pritet që ata të orientojnë hetimin e çështjes në ditët në vijim. 4 persona u arrestuan nga policia e Përmetit në një aksion antidrogë të koduar me emrin Fundjava, ndërsa u sekuestruan 88 kg kanabis sativa. Jurgen Julien dhe Maldit Bezadi dhe Rej Qibuku, të 4 nga Përmeti, u kapën në rrugën nacionale Këlqyr Përmet, pasi në makinë e tyre u gjetën 10 pakot me drogë. Makina e drogës shoqërohej nga një tjetër autovetur ku ndodheshin 3 nga të arrestuarit. Ndërsa në Vlorë, policia blokoi një gomone 10 metra të gjatë me 2 motor me nga 250 kuaj fuqi. Skafi dyshohet se do të transferojnë në Zvërnec për të trafikuar lënë narkotike. Ndalim tani në Maqedoni, Bashkimi Demokratik për Integrim ka zbuluar emrat e 6 ministrave që do të ketë në qeverinë e drejtuar nga Zaev. Kryesia e Bashkimit Demokratik për Integrimin në Maqedoni ka vendosur emrat e ministrave të rinj të qeverisë që do të kryesohet nga Zoran Zaev. Kabineti i ri qeveritar i Maqedonisë do të ketë 4 ministra të BDI-s dhe 2 kryeministra nga e njëjta forcë politike,
Hasbi Lika, ish kryetari komunës së Tetovës, është propozuar për postin e zëvendës kryeministrit për sistemin politik e marrëdhënie mes komuniteteve, ndërsa Bujar Rusmani, zëvendësi i partisë, do të jetë zëvendës kryeministër për eurointegrimet. Në Ministrinë e Ekonomisë është propozuar Kreshnik Bekteshi, ndërsa dikasterin e drejtësisë do ta udhëheqë Bylent Saliu, antari i kryesisë qendrore të BDI-s. Në krye të Ministrisë së Ekologjisë do të jetë nënkryetari i BDI-s Sadullah Duraku, ndërsa Ramiz Merko do të jetë ministri pa portofol. Ministria e Shëndetësisë gjithashtu do të drejtohet nga shqiptarët, posti i saj është lënë Aleancës së Shqiptarëve të Ziadin Selës. Mediat e huaja shkruajnë se kancelaria Angela Merkel ka një plan sekret për të ardhmen e Europës. Angela Merkel ka një plan sekret për të ardhmen e Europës që mendohet ta shpalos pas zgjedhjeve federale. Sipas gazetës gjermane Allgemeine Frankfurt, bëhet fjalë për një projekt shumë planësh, ku përfshihet dhe hipoteza e një qeverie ekonomike të eurozonës, që do mund të lëshojë titujt e saj financiar për të mundësuar investime. Sipas njerëzve pranë Merkel, këto tituj financiar nuk do të jenë eurobonde, por nuk jepen shpjegime të tjera. Në planin e Merkel për Europën, prioritet është menaxhimi i krizës së refugjatëve dhe si rrjedhoi stabilizimi i Libisë. Pika e dytë është mbrojtja dhe për këtë Merkel kërkon shpenzime më të larta. Gjithashtu në Bruksel mendohet të ngrihet një komandë qendrore për një impenjim të përbashkët ushtarak. Shtylla e tretë e këtij plani është politika ekonomike. Kalojmë tani në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku 8 persona kanë mbetur të vrarë në Mississippi, pasi një person i armatosur ka hapur zjarr në 3 shtëpi të ndryshme. Mes viktimave raportohet të jetë edhe zëvendës sherifi. Autoritetet kanë arritur të arrestojnë një të dyshuar, hetuesit po përpiqen të kuptojnë nëse i arrestuari ka patur njohje me viktimat. Në njësinë numër 9 këtu në Tiranë po kryen punime për ndërtimin e një linje të re ujësiellësi. Kryetari i Bashkisë së Tiranës inspektoi punimet që po kryen në zonën 9 për ndërtimin e një linje të re ujësiellësi. Sot ne shkojmë me një investim i cili parashikon rritjen e lagjes edhe për 25 vitet e ardhshme. Do thotë, planifikojmë rreth 1000 banor me furnizimin e kësaj linje në lagje, me të zgjedhë administratorën e pallatit vinë me njëherë dhe brenda javës bashkia jep përgjigje me 50% investimit, që siç po investojmë në nën tokë, të investojmë edhe mbi tokë. Velia u tha gjithë përdoruesve të biçikletave se pas përfundimit të projektit për ndërtimin e sheshit Skënderbej dhe të bulevardit të ri, bashkia do të nisë me njëherë punën për ndërtimin e kursive të dedikuara për biçikletat. Mirë, jemi tek sportit, do të flasim për Tiranën, janë ultrasit e kësaj skuadre që i kërkojnë presidentit Alili t'i jap dorëheqjen pasi e quajnë përgjegjës për rënien një kategori më poshtë skuadrës Tiranës. Pas rënies së skuadrës nga kategoria në sezonin që e konsiderojnë si më dramatikun, grupimi Ultras Tirana Fanatics kërkon që brenda 48 orësh presidenti i Tiranës Refik Alili të jap dorëheqjen. Ultimatumi vjen pasi ky grupim prej kohësh kërkon largimin e tij dhe në formë proteste ka bojkotuar edhe ndeshjet e skuadrës. Fanatiksat nuk morën pjesë as në ndeshjen e fundit, atë me vllaznin, duke i mohuar mbështetjen e skuadrës në takimin më të rëndësishëm të sezonit. Rënien në një kategori më poshtë, fanatiksat e konsiderojnë si më të turpshme në historinë 97 vjeçare të Tiranës. Ultrasit denoncojnë aleancën e bërë me Kuksin, humbjen me Korabin dhe Laçin, ndeshje këto që sipas tyre do të kishin siguruar qëndrimin e Tiranës qetësisht në Superligë. Veç kësaj, një prej faktorëve të rëndësishëm sipas tyre është edhe largimi i lojtarëve me eksperiencë. Për të gjitha këto, Tirana Fanatics bën përgjegjës presidentin Refik Alili, të cilit i kërkojnë të marrë përgjegjësitë që i takojnë dhe të largohet brenda 48 orëve. Të shtunën në Europë janë luajtur disa finale kupash. Edhe pse nuk arriti të fitoj kampionatin, Barcelona nuk doli pa trofe këtë sezon. Kupën ja dorëzoi vetë mbreti Felipe i6. Katalanasit fituan 3-1 me Deportivo Alaves, duke koleksionuar këtë trofe për herë të 29. Herojët e finales si zakonisht Neymar dhe Messi me golat që siguruan fitoren. Në Angli Arsenali fitoi për të 13 herë FA Cup, trofeun futbollistik më të vjetër në botë. Këtë e bëri duke mundur Chelsea-n që këtë sezon është kampione. Rekordi Arsenalit bëhet më i bukur pasi shoqërohet edhe nga rekordi i trajnerit francez Wenger, i cili e fiton këtë trofe për herë të 7.
Në Gjermani kupën e fitoi Borussia Dortmund pas 3 sezonesh si finaliste, më në fund kjo skuadër arriti të bëjë të vetin këtë trofe fal fitores 2-1 në Olympia Stadion përballë Eintrachtit të Frankfurtit. Ndërsa në Francë, Paris Saint-Germain në një ndeshje dramatike fitoi në finale ndaj Angers. Autogoli i Sissoko në minutën e 91 nuk i la më hapësira skuadrës së tij për të shpresuar. Në Disneyland, paparacët kanë mundur të fotografojnë Angelina Jolie. Angelina Jolie është filmuar në vendin më të lumtur mbi tokë në Disneyland me disa nga fëmijët e saj ku festuan 11 vjetorin e Shiloh, vajzës së çiftit Pete Jolie. Ylli hollywoodian udhtoi për në Disneyland me vajzën e saj të madhe Shiloh dhe 2 binjaket Knox dhe Vivienne. Grupi të festës janë bashkuar edhe disa nga miqt kambodgjan të vajzës së Jolie, çka ishte dhe dëshira e 11 vjeçares për ditëlindjen e saj. Jolie shfaqet e qetë larg shqetësimeve të vitit të kaluar, duke shijuar në maksimum magjinë e Disneyland. Me një luk të thjeshtë, e veshur me xhinse të errta dhe kambale të zeza, nuk ka lënë panxer në pa linjat e saj tërheqëse. Edhe pse u divorcua nga bashkëshorti i saj vitin e kaluar, Jolie nuk ka vonuar të blejë një shtëpi rezidenciale prej 25 milion dollarësh në Los Angeles, vetëm 2 kilometër larg vendit ku jeton Brad Pitt. Mirë, këtu përfunduam këtë edicion lajmesh, ne bashkë do të qihemi në edicionin e radhës, sa ka zonja dhe zotërinj, ju falenderit për vëmendjen. Mirupafshim.